Me emrin e Allahut, gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Është një kënaqësi e veçantë të jesh pjesë e një aktiviteti të tillë mbrës lënës. Në radhë parë dua të falenderoj organizatorët për ftesën që më bën. Dëshiroj të shpreh mirënjohjen time për gjithë ata që kanë kontribuar në hapjen e gazetës së parë islame, të cilët me qëllimin e pastër të sinqertë dhe me punën e palodhur arritën të takojnë lexuesit me dritën e vërtetë të islamit. Pas 25 viteve, gazeta Drita Islame tashmë është shndërruar në një revistë bashkohore, ku krahas informacionit fetar mund të gjesh artikuj të fushave të ndryshme, si nga letërsia, filozofia, sociologjia, aktivitetet sociokulturore e tjerë. Kjo revistë alarmishme është një dritare e hapur, ku lexuesi merr mesazhet e paqes, tolerancës, dashurisë dhe besimit. Rrugtimi i saj i gjatë dhe i suksesshëm është një shenjë treguese e punës së përkushtuar të stafit dhe dëshirës së madhe të lexuesit për ta pasur pranë atë. Në artikujt e botuar nga ana ime jam fokusuar tek rëndësia e familjes, tek edukimi i fëmijëve, roli i prindërve në edukimin e fëmijëve dhe tek cilësi një familje të lumtur. Familja konsiderohet guri themelor i një shoqërie pa të cilën ajo nuk do të ekzistonte. Formimi i një familje të konsoliduar sigurisht që kërkon ndërgjegjësim, sakrificë, respekt, bashkëpunim dhe çështje rëndësishme, dashuri. Marrëdhënia mes dy prindërve përcakton dhe ndikon ndjeshëm në ritmin e edukimit dhe ecurinë e zhvillimit të karakterit të fëmijës. Një marrëdhënie e shëndosh mes bashkëshortëve përkthehet me fëmijë të sigurt në vetvete, të suksesshëm në shkollë dhe të mirë edukuar. Edukimi i fëmijëve përbën një përgjegjësi të rëndë mbi supet tona, nëse i konsiderojmë ato si një amanet i vyer i krijuesit fisnik. Për sot nga artikujt që kemi botuar ne bashkë me redaksinë e revistës tashmë Drita Islame, ne jemi fokusuar gjithmonë tek edukimi i fëmijëve dhe tek mënyrat e edukimit të tyre. Qasja ime për sot është tek edukimi me anë të ndjenjës dhe mëshurisë, pra bazuar tek dhëmshuria. Të mos harrojmë fjalët e vyera të profetit tonë të dashur sallallahu alaihi wasallam, teksa thotë: "Nuk ka gjë më të mirë që një prind mund t'i jap fëmijës sesa një edukatë e mirë." Ato janë fëmijët tanë, por në të njëjtën kohë janë individ unik, të ndryshëm nga ne, me personalitetin dhe dëshirat e tyre. Edukimi i fëmijës fillon që në barkun e nënës dhe vazhdon më pas në fëmijërinë e hershme dhe deri në adoleshencë. Secila etapë ka karakteristika dhe problematika të përkase, të cilat mund të kalohen me anë të ndjenjës së dëmshurisë. Të edukosh me dëmshuri nuk do të thotë të jesh i dobët përballë fëmijës tënd, por përkundrazi, do të thotë të jesh i duruar, tolerant në rastet e duhura, falës kur ai gabon, shoku më i miri i tij. Edukimi me dëmshuri bën të mundur dhe zhvillimin, maturimin emocional të fëmijës, e bën atë të ndjeshëm ndaj njerëzve dhe ngjarjeve përreth tij. Emrat Rahman, Mëshirues dhe Rahim, Bamirës të Allahut të Madhëruar, janë burimi çdo dëmshurie dhe delikatese e mëshire. Dëmshuria është një ndjenjë lindur nga dashuria, ekzistuese tek secili prej nesh, që në lindje, diku më pak e diku më shumë. Është një koncept i cili përfshin dashurinë, mëshirën dhe solidaritetin. Kriteri themelor i suksesit në edukimin e fëmijëve tan, sigurisht qëndron tek dëmshuria. Ajo mësohet si një model apo shembull nga fëmia. Prindi, nëna dhe baba janë modelet e para të fëmijës nga të cilët ai mëson dhe kopjon çdo gjë. Mos harrojmë se fëmijët kopjojnë më shumë veprimet, sjelljen tonë dhe jo fjalët këshilluese që shpeshherë ja përsërisim. Shembulli më i miri i dëmshurisë dhe mëshirës për ne pa dyshim që është profeti ynë, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të. Dhe ne të dërguam ty o Muhammed vetëm si mëshirë për gjitha krijesat. Theksoni lart madhëruari në Kur'anin Fisnik, në surën Enbiya. Qëllimi i ardhjes së tij ishte të zbukte zemrat e njerëzve me ilaçin e dëmshurisë dhe mëshirës. Pse të mos e shfrytëzojmë edhe ne këtë ilaç sot? Enes ibn Malik rrëfen se i çorbeva të dërguarit të Allahut për 10 vjet, por nuk më kujtohet që të më ketë thënë pse se bëre për një gjë që se pa ta bërë dhe pse e bëre për një gjë që e pa ta bërë. Ai kur thot nuk më çortoi. Kjo ishte mënyra sjelljes së profetit tonë të dashur, shumë dëmshuri, por as pak mëshirë apo çortim. Nëse fëmia duhet të ketë frikë për diçkaje, ajo duhet të jetë frikë jo nga kërcënimi, ndëshkimi, kritika apo bërtitjet, por frikë nga humbja e dëmshurisë prindërore. Ndërkohë është shumë e rëndësishme që ai të besojë tek ne dhe të jetë i bindur se jemi pjesë e dhimbjeve të tij. Secili prind duhet ta pranojë fëmijën e tij ashtu siç është dhe të tregohet tolerant me të. Shumica e njerëzve shpeshherë tregohen tolerant nga njerëzve të tjerë të huaj jashtë familjes dhe harrojnë dëmshurinë e delikatesë që duhet tregohen përballë fëmijës tyre apo bashortes, bashortit. Të pranosh gabimet e fëmijës,
është një formë shprehjes e dashurisë së vërtetë dhe një pasqyrim i dëmshurisë që ke brenda teje. Është një urë e cila shpije në korrigjimin e sjelljeve të padëshiruara. Mbi të gjitha është një tregues se dashuria jote për fëmijët është e pakushtëzuar me një sjellje të caktuar, sidomos para moshës 10 vjeçare, moshe formimit, edukimit dhe orientimit. Toleranca ndaj gabimeve të fëmijëve do të forcojë lidhjen tonë me të dhe do ta shtyjë atë të komunikojë në mënyrë të sinqertë dhe pa frikë me ne. Nëse prindi do të kundërpërgjigjet me ndëshkim dhe ashpërsi ndaj gabimeve të fëmijës, madje edhe ndaj atyre gabimeve të parëndësishme, kjo do të ndikonte negativisht në personalitetin e tij. Një edukues pozitiv, i mbushur me dëmshuri, duhet i konsideroj gabimet e përditshme si gabimet të vogla, të cilave nuk u duhet kushtuar vëmendje. Ai fokusohet tek puna serioze që duhet bërë për korrigjimin e sjelljes, të gjej metodat dhe rrugën e duhur për këtë. Një mënyrë shprehjes së dëmshurisë suaj është dhe solidarizimi me fëmijët tuaj. Të solidarizohesh me to konsiderohet një formë edukimi tepër efikase, pasi ndihmon në fokusimin e shëndosh në realizimin e objektivave që keni përcaktuar ju dhe distancimin nga reagimet hakmarrëse. Psikologja amerikane Virginia Satir thekson se një fëmije i duhen 12 përqafime në ditë për të mbijetuar emocionalisht. 4 janë për të mbijetuar dhe 8 të tjera janë për të mbajtur veten dhe për të dhuruar të tjerëve dashuri dhe ngrohtësi. Se cili prej nesh mund të pyes veten nëse ka përqafuar sot fëmijën e tij kur është zgjuar nga gjumi apo para se ta përcjell për në kopësht ose shkollë. Askujt nuk i kushton shumë një përqafim i ngrohtë, përkundrazi, ai e pasuron atë duke i falur qetësi dhe lumturi. Së fundmi, edukimi i fëmijës është një art më vete, dhe ashtu si çdo degë e artit, kërkon të bëhet me dëshirë dhe pasion, kërkon të dhurohet shumë dashuri. Dëmshuria është cilësi magjik në edukimin pozitiv të fëmijëve tan. Ndryshimi thelbësor i edukimit pozitiv nga ai negativ qëndron pikërisht tek ndjenja e dëmshurisë. Le të mos harrojmë se një fjalë ngrohtë, një përqafim dhe një përkëdhelje lë më shumë gjurmë dhe ndikon pozitivisht tek fëmia se sa një kritik apo qortim, i cili mund të lërë gjurmë të padëshiruara. Ne jemi mbartës të amanetit të cilën nuk e mbajtën as toka dhe as malet. Si mbartës të tij na takon të edukojmë sipas parimeve të larta të fesë islame, sipas parimeve të paqes, dashurisë dhe solidaritetit. Këtë jemi përpjekur ta transmetojmë edhe tek revista Drita Islame. Nëse ne edukojmë në këtë mënyrë, të jeni të bindur që edhe fëmijët tanë do të jenë pasqyrim i kësaj dhe do të jenë individ të një shoqërie me vlera të larta morale. Butësia dhe dëmshuria e lartësojnë njerin, e zbukurojnë sjelljen e tij dhe ja pastrojnë shpirtin. Lutë Allahun e madhëruar që të na i kthejë shpirtrat në kopshtet e dëmshurisë, të mos na heqë buzëqeshjen nga fytyrat tona dhe të na dhurojë fëmijë të marrë. Në të njëjtën kohë uroj suksese dhe gazetës revistës sonë, Drita Islame.